Grua për mashallah më dukesh, e fort, e bukur, zonjë. Çi pas ke gjithë gjërat bukura këtu. Shumë faleminderit. A do mi tregosh i çik, domethënë se unë disa i njoh, po ndoshta disa edhe nuk mund i njoh. Ato shishet janë vino. Këto janë verë. Të gjitha këto i prodhon vet? I prodhon vet, domethënë këtu të zonës. Ke këto rrushtet ujë, domethënë që e bën atë. Rrushtet tonë bën verë raki. Po, ky këtu fiku. Recel fiku, që ky është i shkëlqyer domethënë për ata që e kanë provuar e njohin. Po ky këtu? Ky pe molle. Ajo është pe bostani. Nga bostani, Po. Nga bostani edhe bëhet komposta apo si tip receli. Po kjo turshi. Speca turshi. Këto do të jenë speca djeks. Ke domate turshi. Edhe domate turshi që janë këtu domethënë prap. Domate të përzjera turshi në gjithë. Po, të gjitha këto janë nga duart tuaja, që i bën domethënë verë. Usull molle e egër, E egër. Ka dhe usull molle kështu domethënë, jo të egër apo jo, mos gaboj. Mollet që ham kështu. Po kjo besoj, kjo duhet të jetë shumë herë më e freskët dhe më e mirë, Madomenja. Qershit super. Kam recel për qershie. Recel për qershie. Gjitha këto domethënë e paske edhe kjo këtu kompost qershie, mashallah, domethënë paske gjitha gjërat mira bio këtu. A blej njerëzit? Ka në çik lëvizje turist domethënë që çakullojnë se në këtë pikë domethënë kur ka dhe njerëz edhe ju përfitoni sepse ka pas. Okej. E po mirë. Të lumshin duart djerë. Je një grua që për të vlerësuar sepse juve këto që bëni juve nuk mund t'i gjesh as në fund botës. Këto i gjen vetëm lind. Domethënë te gratë punëtore që sepse nuk është vetë kjo mendimi im, kjo juve po. Ju i bani këto me pasion, Madomenja. Sepse rreth par shif. Po i ke gjithë. Po. Fikun e but bëhet Fiku i zi e bëj marmelatë dhe recel. Kurse kjo është fik i egër, që bëhet kjo vikoja. Po, mashallah, domethënë gjithë të gjërat mira këtu. Shumë mirë. Të ardhurat që mbijeton me këto domethënë, kështu je pensioniste domethënë. Kështu që të falenderoj shumë Faleminderit. Për gjitha dhe të lumshin krahët për gjitha. Shumë faleminderit. Ja po ta marr kokën mos ta kthej dorën. Shumë faleminderit. Që janë shumë mirë, Madomenja.